Në qendër të politikave të rinisë në Ministrinë e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, do të jetë çështja dhe rritja e numrit të rinve të punësuar. Për këtë qëllim janë programuar disa projekte, ku MTKRS në bashkëpunim me institucione të tjera do të organizojnë në muajt në vazhdim. Migena Reçi, drejtoresh e Drejtorisë së Politikave Rinore pranë MTKRS-s, theksoi se nëse politikat duhet të jenë efikase, duhet që aktorët përgjegjës të jenë më të angazhuar. Në periudhën në vazhdim, pra unë do të thëja pra nga shtatorin në vazhdim, do të rishikojmë programe të cilat do të kenë fokus rritjen e punësimit të këtë rinjve, ullin e varfërisë të këta, se dihe që gjithnjë të rinjë kanë atë moshën e cila gjithnjë pra kanë atë tranzicionin midis pjesës që mbarojnë fakultetin, shkollën, por unë mendoj që politikat të cilat i bëjnë ata të aksesueshëm në tregun e punës, do të jetë pjesë e këtij programi. Pra programi që do ndërmerren do të aksesojnë këto rinj për t'i bërë të aftë dhe për përballur me tregun e punës. Sigurisht që nuk do të jetë iniciativë vetëm e Ministrisë së Kulturës, por do të ketë edhe të tjerë aktorë përfshirë. Sigurisht është një institucione jonë, po bashkë me aktorë të tjerë do të kenë qëllim kryesor dedikimin dhe angazhimin për më shumë investime në fushën e rinisë për arritjen e aspiratave tyre. Me rastin e ditës botërore të rinisë më 12 gusht, MTKRS, në bashkëpunim me Këshillin Rinor Shqiptar, do të organizojë një sër aktivitetesh si në Tiranë, ashtu edhe në qytetet të tjera. Thelbi të programeve dhe aktiviteteve që do të zhvillohen në kuadër të kësaj dite, do të jetë dhe eventi Tirana Film Festival. Do të tentohet që kjo aktivitet të kthehet një aktivitet të traditës, të përvitshëm, që të rinjt e kryeqytetit dhe të rinjt e vendeve të ndryshme, qyteteve të ndryshme, të jenë pjesëmarrës në këtë aktivitet. Organizata e Kombeve të Bashkuara e ka shpallur vitin 2011, vitin e të rinjve, ku motoja e tij është dialogu dhe mirëkuptimi i ndërsjellë midis të rinjve.